Superliga e basketbolit të meshkujve ka luajtur dje ndeshjet e javës së 10, duke shënuar kështu mbylljen e gjysmës së parë të sezonit të rregullt. Teuta Basket ka fituar ndeshjen me Tiranën, mbrëmjen e së enjtes në pallatin e sportit Ramazan Njala, me shifrat 87-93, 23-20, 27-22, 22-22, 15-19. Ashtu siç dhe pritej, ndeshja u shoqërua me rivalitet të plot, ndërkohë që djemtë e detit kanë dhuruar emocione në tapet. Djemtë e Teuta Basket u futën të motivuar, duke treguar më njëherë se ishin një hap përpara bardhë e bluve. Minut pas minute, ekipi i Nazimit mori e përsi në lojë për të mbyllur çerekun e parë 23-20. Edhe perioda e dytë vazhdoi me të njëjtin ritëm loje, ndërkohë që nuk mungoi dhe tensioni në tapet. Skuadra e Teuta Basket ja doli të administronte deri në fund e përsim, duke siguruar fitoren e rallës. Plot 6 lojtarë të Teutës prekën kuotën 2 fishore me pik, ndërsa më efikas ishte Peterson dhe Bruce, me nga 19 pik secili. Ky fundit madje regjistroi dhe 15 kërcime. Me ndeshjen e së enjtes, djemtë e detit mbyllin fazën e parë të kampionatit me një fitore të rëndësishme në shtëpi, ndërkohë që kujtojmë se në këtë kampionat regjistrojnë 8 fitore dhe vetëm 2 humbje.